Shumica në Komisionin e Ligjeve ka vendosur që struktura dhe organika e shërbimit kontrollit të brendshëm që është përgjegjës për zbulimin dhe hetimin e çdo veprimtarie të palishme në rast të policisë, miratohet nga kryeministri. Deputetët socialistë kanë argumentuar se ashtu si për çdo drejtori të përgjithshme struktura nuk mund të jetë kompetencë vetëm e ministrit të brendshëm, siç është propozimi i ardhur nga qeveria. Absolutisht duhet të propozohet nga ministri dhe të miratohet nga kryeministri. Unë qëndroj për propozimin tim, edhe nëse kolegët e Komisionit të Ligjeve do ta hedhin poshtë, unë do ta bëj amendament në seancë plenare. Faleminderit. Është domosdoshme për ta pasur në këtë nivel, dhe sepse struktura të tilla janë struktura edhe njerëz aq sa janë të rëndësishme, aq janë edhe delikate. Edhe pse deputetët demokratë ishin pjesë e mbledhjes së Komisionit të Ligjeve, oponenca për draftin ka ardhur vetëm nga deputetët e shumicës, të cilët kanë kërkuar ndryshimin e një pjese të madhe të nejneve, përfshi këtu edhe emrin e ri që merr shërbimi kontrolli të brendshëm. Shërbimi për ankesat, çështja duke nisi drejtori ankesash më shumë se sa si një shërbim me gjithë të status që sa po miratuam. SHKB është edhe në shkurtim del në një gjuhë normale, kurse kështu SHAT SHB, diçka mbi disë Saçit edhe Shabanit. Majoranca shprehu rezerva edhe për kompetencën e SHKB-s për të hetuar pasuritë e pajustifikuara të policëve, e cila sipas tyre është kompetencë e prokurorisë së krimeve të rënda.